unë flejta këtumbrëm dhe ne ishim dëshmitar të disa situatave të kësa gjuetia amatore jashtë standardeve të ligjit. Sigurisht morëm masa, por kjo nuk mund të ndodhi kur ka një vizitor, ajo duhet jetë sidomos të strukturave lisbetuese këtu e përheshme, kështu që bëj thirrje sidomos punonjësve të pikave kufitare të jenë më vigjilent, dhe të jenë për ditë në teren, sepse kjo nuk është një fenomen që ndodhë çdo ditë. Dhe ne do ta monitorojmë së bashku dhe me kolegët në ministri. Këtë konstatim që e pa vetë me sytë e saj, ministra bujësis Anila Denaj në të parën vizit në Shkodër e përcoli prerazi edhe me një mesazh ndaj policisë së kufirit dhe migracionit. E duket se rezultatet nuk kanë vonuar, pasi uniformat blu kanë zbarkuar me kontrole në ujrat e liçenit të Shkodrës, me fokus goditjen e rasteve të peshkimit paligjshëm me mjetet të ndaluara. Në afërsi të bregut të liçenit, policia kufitare ka konstatuar një mjet lundrues, në të cilin dolëshin dy shtetas që po ushtronin veprimtarinë e peshkimit me pajisje që furnizon me energji elektrike, të cilat janë të ndaluara për shkak të rrezikut që kanë. Gjatë kontrollit, u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale, mjeti lundrues dhe pajisje që shërbenin për peshkim të paligjshëm. Në vijim të këtyre veprimeve, u proceduan penalisht 52 vjeçari me inicialet DY banuës në Dobraç, dhe 36 vjeçari me inicialet AM banuës në Lagjën Guerrile për veprën penale peshkimi ndaluar. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme.